Isha pa mbushur vitin e ra 7 zane. Sa u martove, mbete 7 zane, ku sot dhe një jetë djalin. Po. Si kanë qenë marrëdhëniet në fillim me Ilirin? Në fillim kanë qenë mirë. Punonte. Jeni po nga i njëti qytet. Po. Edhe ju jeni me origjinë nga Berati, po. Edhe Iliri po nga qyteti Beratit. Po. Po? Pasaj, ishim të vajtëm tek Vjera. Vjera nuk na pranoj, ndajtëm një vit, morën shtëpi me qera. Po pse nuk u pranoj? Nuk më pranonte se ky nuk sillte punonte, nuk sillte lek në shtëpi. Pastaj ndryshoi, i bën ashtu kumar, unë nuk dija gjë, nuk më thoshte gjë. Unë i thosha, pse s'vjen në shtëpi? E qartë. E nëse i ku kjo, durova dhe me vjen, nëse kisha lape, më shante, më ashtu, më thoshte, më kujton të bukën. Edhe kur vijan në puni, kja pa ngren, rria pa ngren. Pra, edhe Vjera nuk ju ka përkraur? Jo. Qa kishte me djali, mi nëzirte mu. Edhe i thosha atit, o të ikim na kjo shpia, o të jetën tënde, o më të time, që më së mashme me qafë.